të besueshëm në raport me partneritetin me ta. Në infrastrukturë nuk është realizu funksionalizimi i aeroportit të Gjakovës, që kishme pas një ndikim në zhvillimin ekonomik të këtij rajonit, nuk janë ndërtu autostradat të cilat janë premtu Prishtinë-Qilan, Prishtinë-Podojev është procesësi për parë ende larg, ose Prishtinë-Pej, që është me vite të tëra ende pa përfunduar si autostradë. Është premtu një premtim që do të ketë ndërtimin e 4.000 banesave për çiftet e reja. A keni dëgjuar që ka ndodhur diçka e tillë në këtë drejtim? Do të thotë është premtu 4.000 banesa të reja, por në realitet nuk ka filluar fare një premtim i tillë. Pra nëse flasim për këto dy fusha, mandej kemi aspektin ekonomik. Në 5 vitet e fundit, 4 herë është ngritur çmimi i energjisë elektrike. Kemi ngritje të produkte bazë të çmimeve. Në realitet, kemi një rritje të pagave, por vazhdimisht kemi zhvlerësim të paras. Pra gjendja socioekonomike në Kosovë, çdo ditë më shumë po është e padurueshme. Shtresa e mesme çdo ditë më shumë po varfrohet. Një pjesë të qytetarëve që i përkasin shtresës së mesme, për të mos kaluar në pjesën e shtresës së varfër, po migrojnë. Dhe shifrat janë të frekshme. Për shembull, te çështja e mirëqenies, në ditët e fundit ishte temë që po e proklamon edhe qeveria, rritja e pagës minimale për punëtorët. Pra nuk është rritur me vitet e tëra prej pushteteve të kaluara, po bëhet disa herë në këtë qeveri, në mandatin aktual, që është 2.5, po e quajmë, si që tha Kurti, edhe çështja benefiteve të tjera sociale. Qysh i argumentoni këto, kur qeveria thotë që ne po punojmë në këtë drejtim, edhe në mirëqenien e punëtorëve, edhe në të drejtat e tyre, edhe në mbështetjen e bizneseve, me superpunën dhe projekte të tjera. Unë e theka që janë me 10 premtime që nuk janë realizuar. Kjo qeveri do të mbahet mend që nuk ka realizuar asnjë projekt të madh kapital, që kish me ndiku drejt për drejt në zhvillimin ekonomik. Edhe këto rritet që po ju referoni jo, nëse flasim për pensionet, po është sakt. Para 5 viteve, pensioni ka qenë 90 euro. Sot është 150 euro. Rritja është 60 euro. Për buxheti i Kosovës sot është afër 5 miliarda, po. Nëse krahasojmë pensionet e Kosovës, pensionistët e Kosovës me vendet të rajonit, na jena në fund të këtyre vendeve. Pra në realitet, në këtë situatë kemi zyrtar të lartë të qeverisë, nëse zgabojnë në misionin tek jo, deklarojnë që gjendja ekonomike e qytetarëve të Kosovës ose qytetarët e Kosovës asnjëherë nuk kanë pas më shumë para. Dhe besoj që kjo flet që institucionet tona, politika jonë ka një shkputje të plot me jetën reale të qytetarëve. Pra gjithandej ne jemi dëshmitar që ka ankesa. Mos e thotë ne jemi afër qytetarit në vazhdimsi. Po, por nëse flasim një deklaratë të tillë, edhe ankesat të qytetarëve që me pagën e tyre nuk mund të mbolojnë as shpenzimet elementare, atëherë do të thotë po flasim për dy realitete të ndryshme. Nuk është afër qytetarit vetëm në aspektin deklarativ, por në aspektin e veprimeve konkrete që ndikojnë në ndryshimin e jetës së qytetarëve. Me qenë afër qytetarëve në aspektin praktik,